Bota ka pak boksere femra, por Kosova e ka një kampione në Evropë. Ajo është vetëm 19 vjeçare, por ball nuk po mund t'i bëjnë as boksieret 12 vjet më të mëdha. Shikojeni se kush është ajo. Në shikim të parë duket e qetë dhe e brisht. Madje më shumë se një boksere, duket si një mis. Por të gjitha këto paragjykime bien poshtë kur do ta shihni Fabiana Bityçin duke boksuar në ring. Javën që shkoi grushteve të saj, nuk mundi të përballoj kampionja e Hungarisë Andrea Lakatos, që është 12 vite më vjetër se Bityçi. 90 vjeçaria goditi aq fort kundërshtaren, sa që referi u detyrua të ndërpres meçin, pasi hungarezes Lakatos juaj fort syri i majt nga grushtet e Fabianës. Ka shku mirë, presionimet u konë mirë, po unë kam mënu shumë me qitë kao, po s'ka shku, e që konë te kao, ka fitu shumë grushtë. Bityçi në debutimin e saj në boksin profesionist u shpall kampione Çekis, por në një intervistë për Minuta e Fundit, ajo thot se ky sukses nuk ishte i rastësishëm. Unë kam fillu kur t'jam si kam pas 4 vjet, tata na ka qenë karate, edhe me vllauin. Ka 11 vjet, kam nis me kickboxin e me boxin. Veç fuqis në duar, asaj natyra ja ka falë dhe bukurin, për të cilën thot se nuk ka boksere që mund t'ja prish. Unë kam qef boksin e nuk dija ka me ma prish, po unë nuk loj ata me ma prish tyren.